Përshëndetje. Ky është i lexim në të cilin ju do të zgjattni një letër dhe keni me marrë një mesazh nga gjyshja juaj. Nëse ajo ma nuk është me juve fizikisht, atëherë dëgjoni komplet mesazhin edhe më tregoni në komente se sa rezonon kjo me energjinë e saj. Letra e parë, letra e dytë. Ju që e keni zgjedhë letrën e parë, është kjo letër, letra e fillimeve të reja, me fillu diçka të re, me ndryshu, ose thjesht me bo hapin e parë, pa e ditë se qa po t'pret. Atëherë këto e letrat e tua, edhe mesazhi nga gjyshja jote është që realisht ti je në një periudhë jo të mirë. Qysh shihet me këtë letër, nuk është një periudhë e mirë e jetës tone, ndoshta je një person që je të vujt ose ke konflikte të mëdhaja në dashuri ose familje. Momentalisht është fjala. Thjesht je tu i përjetu do sene që nuk janë fort të mira. Edhe qysh shihet këtu është se pas kësaj periudhës jo të mirë, kalon në një periudhë shumë ma të mirë, shumë ma pozitive. Në këtë lexim, gjyshja jote thotë që duhet mu kon shumë energji ma e balancume në jetën tone, edhe mi besu intuitës tone, që ato konflikte ose që ato situata që nuk janë të mira në jetën tone janë tu ndryshu, janë tu kalu në favorin tanë. Duhet me pas ma shumë besim, ma shumë guxim, kur vendos për diçka, me mbajt, me luftu, me vazhdu drejt asaj që je tu e zgjedh, me bo hapin drejt panjohures. Fillime të reja, sene të reja. Fillime të reja, ndryshime, sene të reja janë tu ardhë drejt teje. Sidomos me këtë letër, është një energji shumë e bukur. Nëse e keni zgjedhë letrën e parë, atëherë gjyshja juaj ka mujt më kon një person që ka pas një mentalitet ndryshe, ndoshta një mentalitet pak ma të fuqishëm, një mentalitet ma modern, kisha mujt me thonë, edhe don që ju me u kon pak ma të rrezikshëm, në atë kuptimin pak ma të egër. Shpesh kur në jetë përballemi me konflikte, me njerëz, me situata, nuk mundemi gjithmonë mu kon të butë. Kaniherë duhet me luftu për ata që na dojmë, për me kalu prej kësaj te kjo. Gjithmonë ki parasysh se gjyshja jote vazhdimisht është duke shiku procesin tënd, edhe se çka ti je tu bo, edhe zgjedhjet e tua, edhe ko pas kohe edhe po të ndihmon me bo zgjedhjet e duhura ose me të ndihmu që ti me pas ma shumë guxim në disa situata. Mesazhi kryesor që ajo ta jep ty në këtë lexim është që nëse ki frikë me bo diçka që ti don, atëherë bëne. Për juve që e keni zgjedhë letrën e dytë, kjo është letra juaj,
edhe ky është leximi juaj. Ky është mesazhi nga gjyshja juaj. E vlen me përmend edhe diçka, ndoshta shumica që e keni zgjedhë këtë letër nuk keni pas mundësi me taku ose e keni taku kur dikun shumë të vogël. Shumica. Energjia e saj shkon shumë familjare, pak më e ashpër, pak më e egër ose e ftoftë, por ju ka dasht shumë edhe ju don hala. Shumë e guximshme, por shumë e ngarkuar me punët e veta. Ajo don që ju me kon ma të vetëdijshëm për sanat që i bani, edhe se qysh ju po i përballoni situatat në jetën e juaj. Mundeni më kon me një situatë ku keni stres ose janë të ndodh disa presione aty këtu. Ndoshta dikush është të ju manipulu ose të lujt pak me juve, të ju testu, kështu që mesazhi i saj është që me kqyr se kush po ju sulmon edhe me i përmirësu që ato raporte me ata persona, po gjithashtu edhe raportet me veten e juaj. Kto ja tregon dashurinë që ka për juve, po gjithashtu ju jep një mesazh shumë të fortë që ju më kujdes edhe për veten e juaj, edhe me u qetësu, edhe nëse gjatë krejt kohës jeni tu luftu edhe tu stresu, nuk është mirë për shëndetin e juaj, as fizik, as shëndetin mendor, kështu që kanjherë është mirë që me lon ato shpatat, ato streset, ato obligimet e mdhaja, edhe thjesht mu fokusu te senet e mira, te senet e vogla, mu falendru për ato që i keni. Gjithashtu gjyshja juaj i jep një mesazh shumë të fortë që jeta është ngjyra, herë jeni të nervoz, herë jeni të lumtur, herë tu kajt, herë tu keq, po krejt është pjesë e jetës. Ama mos e lani veten e juaj veç me një ngjyrë, veç me një fazë, për shembull vetëm depresion ose vetëm energji negative. Ka lloj ngjyra, kështu që zgjedh mu kon i lumtur, n'paqe, n'harmoni, n'dashuri, diçka që është edhe ma e mirë për ty. Ndoshta jeni tu marrë vendime të shumta, po ajo që e vrej është se keni shumë presion në jetën e juaj. Ose dikush ju ban presion, ose i bani edhe vetes juaj ose n'punë, po krejt kjo është tu qetësu, okej? Kjo gjendje ka mu qetësu edhe ka mu përmirësu, edhe ju keni me balancu senet në jetën e juaj. Keni me pas balancë, keni me pas harmoni, edhe gjithçka ku me shku shumë ma mirë. Nëse ky mesazh ka rezonu me ty, atëherë leje një koment edhe shihemi në videon tjetër.